shkruan Lutfi Dervishi. Është fakt se Shqipëria ka elitën politike me rrogën më të lartë në rajon dhe punonjësit me rrogën më të ulët. Kjo lëvizje e guximshme e deputetëve, që në çdo vend tjetër brenda pak orësh do të kishte rrëzuar qeverinë, në Shqipëri ka sjell një qetësi dhe stabilitet të ngjashëm me vendet ku nuk ndodh asgjë. Qetësi dhe stabilitet skandinav. Dyfishimi i rrogave të ministrave, deputetëve, presidentit, kryeministrit dhe kryetarës së parlamentit nuk është bërë për faktin se kjo shtres po vuante, por është bërë për të lluar hendekun e shërbëtorëve të popullit me popullin. Ndërkohë që prej vitesh është provuar tashmë përkushtimi i shërbëtorëve ndaj popullit, e kundërta nuk ka qenë e vërtetë. Dhe është koha që punonjësit të ulin kokën dhe të kujtojnë çdo mëngjes kur nisen për punë dhe çdo pasdite kur futen në dyqan për të bler, se jeta e tyre është në fije të perit. Dyfishimi i rrogave të shërbëtorëve të popullit nuk është bërë sikundër mediat kritike me qeverinë e paraqesin si një garë kush e ka rrogën më të lartë në rajon. Jo, dyfishimi i rrogave është bërë për të lluar pa barazin. A nuk e kemi provuar ne shqiptarët për 5 dekada se çfarë do thotë barazi dhe barazitizëm, shtimi i privilegjeve për një shtresë dhe shtimi i vuajtjeve për popullin, na garanton se ne shqiptarët kurrë më nuk do të kthehemi tek eksperimenti i shtrembëruar shoqëror i barazisë dhe mbajtjes së rrogave të zyrtarëve sa më afër mesatarës së përgjithshme. Dyfishimi i rrogave të shërbëtorëve të popullit, ta themi troç, është bërë për të rritur varfërinë. Qeveritë majta si rregull i duan të varfrit aq shumë sa ditë nat mendojnë si të shtojnë, por në këtë rast varfëria po nxitet për të rritur virtytin. Varfëria ka lidh karaktere jo vetëm të denja për letërsinë dhe kinematografinë, por mbi gjitha për shoqërinë. Kemi nevojë për sa më shumë njerëz me karakter të fortë. Tek e fundit, a ka gjë më të virtytshme se të luftosh çdo ditë për të siguruar bukën e gojës? Të gjithë e kemi vënë re se një farë mirëqenie që prodhoi kapitalizmi këto 3 dekada erdhi me një faturë sociale nga pas. Njerëzit po dembeloseshin. Shqipëria u bë vendi i parë për frymë për numër kafenesh. Kafenet dhe parukeritë u bën bizneset kryesore. Duke rritur varfërinë për masat, qeveria dëshiron që njerëzit të bëhen të zotët e vetes, të mbijetojnë, t'ia dinë vlerën 100 darkës dhe t'ia ndjejnë më mirë shijen bukës së përditshme. Dyfishimi i rrugave për shërbëtorët e popullit është bërë që në fund të fundit edhe vetë ministrat dhe deputetët të bëhen njerëz të ndjeshëm ndaj vuajtjes njerëzore. Duke parë gjendjen e vështirë të votuesve të tyre, zyrtarët do të preken më shumë, sidomos gjatë fushatave zgjedhore. Ndonjë mund të marrë nisma pamirësie dhe sidomos në fushata zgjedhore të bëhet më xhymert. Mbajtja e rrugave të ulta për punonjësit është bërë edhe për të rritur stabilitetin politik. E shihni çfarë ndodh në Francë pse presidenti vendosi të rrisë me 2 vite moshën e pensionit? U doq Parisi, duke mbajtur rrogat e ulta, punonjësit qeverisen më lehtë dhe nuk u shkon në mendje për protesta, për sindikata apo larqoftë për kërkesa për rritje rrogash. Nuk jemi të gjithë si kombot e dhis. E fundit, por jo për nga rëndësia, dyfishimi i rrogave të ministrave dhe deputetëve është bërë për të rritur korrupsionin dhe për t'i dhënë mundësi spakut të kap peshqit e mëdhenj. Si do të bëhet kjo? Moto e njohur e prokurorëve është ndiq paran. Dyfishimi i rrogave do të nxjisë oreksin e ministrave dhe deputetëve për të patur më shumë para. Korrupsioni do të gëlojë dhe prokurorët kanë më në fund rast të godasin lart, atje ku është paraja. Pra nuk duhet nxituar në parrulla populiste, sikur dyfishimi i rrogave të zyrtarëve është bërë për të mirën e tyre. Nuk është çdo gjë ashtu siç duket. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.